Një dit pas vendimit për zhvilluar protestën me 8 korrik, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha mblodhi forumet kryesore të partisë duke theksuar edhe njëherë se të gjithë shqiptarët duhet të bëhen bashkë kundër diktaturës në mbrojtje të demokracisë dhe kushtetutës. Në mbledhjen me dyert mbyllura më sot se Basha është shprehur se qëndrimi i opozitës është i pandryshueshëm dhe se 30 qershori vetëm e motivon për vendosmëri mbi largimin e Edi Ramës, dashkimin e politikanëve që vollën zgjedhjet në bashkëpunim me Krimin dhe të gjithë atyre që organizuan dhe zbatuan farsën e 30 qershorit. Opozita i mbetet kërkesës për qeveri tranzitore, zgjedhje të lira dhe të ndershme parlamentare dhe lokale. Sipas Bashës, mesazhet e 30 qershorit janë të qarta se Rama, edhe kur i bëni vetëm kandidimet, votimin dhe numrimin vjedh dhe manipulon. Odir sipas kreut demokrat vuri vulën për rolin kriminal të KQZ-s në këtë operacion të papar manipulimi. Ndërkohë në dalje për mediat, ish kryeministri Sali Berisha deklaroi se vlerat e demokracisë të gruposura me 30 qershor me farsën moniste duhet të vendosen një minutë më parë. Thirrja ime mbar qytetarëve shqiptar të vazhdojmë betejën gjerën fitoren ton vendimtare të plot. Zgjedhjet janë të dënuara me vdekje. Janë të dënuara me vdekje. Nuk ishte zgjedhje ato, ishte një farsë cili do që mendon le të rikujtoj pak konventin europiane të drejtave të njeriut, vendimet e gjykatës europiane të drejtave të njeriut, për zgjedhjet, për votën, për elektorët, për të gjitha këto. Ato vendime hedhin poshtë me përçmim si antidemokratike. Zgjedhjet moniste, zgjedhjet pa alternativë, pa kandidat. Cili do që bën atë që mund të thot atë që thoni ju, do të mbulohet nga turpi i historisë. Për Sali Berishën, opozita nuk bëri autogol me bojkotimin e zgjedhjeve, por përkundrazi, ai ishte një nga aktet më të mençura të Partisë Demokratike. Ajo ishte një aktet më mençurore të Partisë Demokratike që nuk u bë pjesë e farsës më të shëmtuar të narkoshtetit e asaj farsë elektorale ku baron të drogës, Krimit, me pushtet dhe në shpellat e drogës vendosin për fatin e qytetarëve. Opozita bëri përpjekjet më të jashtëzakonshme për të demaskuar farsën elektorale, por thirrja e qytetarëve për të bojkotuar ju përgjigj masivisht opozita, në tutje aty nuk mund të shtynte. Liria ime përfundon aty ku fillon liria e tjetrit. Kryengritja popullore në 51 format e mosbindjes civile. Por kryetaren e LSI Monika Kryemalli, çdo debat për lirimin e zyrave nga kryebashkiakët e LSI është i përjashtuar deri në zgjedhjet e 13 tetorit. Kryebashkiakët janë legjitim deri në ditën që zbëhen zgjedhjet e 13 tetorit dhe emërohen ose zgjedhin shqiptarët kryetarë të tjerë të bashkisë. Pas takimit me Lulzim Bashën në Selim Blu, Kryemalli tha se 30 qershori është i legjitim, ndërsa sa i takon protestës së të hënës, ajo shtoi se do të jetë e qetë si gjithë protestat e tjera. 30 qershori ishte referendum plebishitar ku tregoi edhe një herë që Rama është minoranca e minorancës. 30 qershori është i legjitim. Kemi një dekret presidenti të hyrë në fuqi, kemi dhe një datë tjetër zgjedhje që është 13 tetori dhe mos harroni edhe diçka tjetër, që të jemi sinqert, nuk kemi parë deri sot asnjë ankimim të Partisë Socialiste, as në gjykatat e Partisë Socialiste, as në gjykat kushtetuese, qoftë edhe për Turendin. Kështu që është shumë e qartë. 13 tetorit? Unë mendoj që ka shumë ngjarje të tjera që do të jenë shumë më të mira për shqiptarët, sepse në fund ditës këtu nuk bëhet fjalë as për karigen e Edi Ramës dhe as për karigen asnjë. Sot bëhet fjalë për shqiptarët, të cilët kërkojnë bukë në tryezat e tyre për fëmijët e tyre, kërkojnë të ardhmen dhe kërkojnë garanci për të ardhmen e fëmijëve të tyre.